Dashmiqë, këthyem sërish në studio. Sot, si temë ditës, kemi zgjedhur të flasim për vitin e Skënderbeut. Të ftuar në studion e programit të Mëngjesit, kemi profesor doktor Eqrem Zenelaj, një prej hulumtuesve më të mëdhenj të trojave shqiptare. Me Mëngjesit është kënaqësi ju kemi në studio, profesor. Me Mëngjesit, faleminderit për ftesën. Profesor, të flasim për vitin e Skënderbeut, por fillimisht ta mund të na thuani me pak fjalë se kush ishte vërtet Skënderbeu. Para se të vitë të pyetja ju, me lejoni që s'parit ju falenderoj për ftesën dhe falenderoj menaxhmentin e RTK-s, i cili më ka dhënë me dhjetëra herë hapësira, aty ku ka qenë nevoja për sqarime shkencore, hulumtime dhe çështje tjera që kanë më rëndësi për historinë e kombit shqiptar. Me lejoni me që është dhe ditori i pavarësisë Kosovës, ja uroj këtë festë madhore të gjithë shqiptarëve kudo që janë, në radhë parë të gjithë dëshmorëve të kombit, pastaj të gjithë rënëve për liri, invalidëve të luftës, veteranëve, familjeve të cilët kanë sakrifikuar gjatë tërë jetës, si dhe të gjithë diasporës apo mërgatës shqiptare cila ka qenë aktive dhe ka dhënë një kontribut shumë të çmuar historikisht për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Që edhe dje se po të ndërprest ishte një numër shumë i madh të cilët kanë ardhur për të festuar në vendinën e tyre këtë ditë të shenjtë. Po ashtu. Shqipëria dhe Kosova kanë bërë mirë që vitin 2018 e kanë shpallë vitin e Skënderbeut. Është interesant se vazhdimisht është festuar vdekja e Skënderbeut. Arsyeja pse është do të tregoj më vonë ku të tregoj për lindjen e tina, sepse lindja, gjithsesi ditëlindja, viti i lindjes është shumë enigmatik, është i pasakt, sipas historisë dhe historianëve, shumicës tyre, dhe ndërsa viti i vdekjes është viti i saktë, prandaj 550 vjetorin e kremtojmë në dignitet, sepse figura e Skënderbeut, e generalit më të madh të Austro-Hungarisë, gjithsesi të dinastisë Habsburgëve, Gjergj Dimitër Bashës, që ka qenë generali më i madh i Evropës, i aktorit me famë botërore Aleksandër Mojsiut, i humanistës dhe shejtorës në Terez, pastaj i gjeniut e okoruar të Austrisë Karl Gegës dhe figura të tjera që kanë dhënë për perandori për shtete dhe liri të popujve të ndryshme, na bëjnë krenar dhe na bëjnë të dinjitetshëm para historisë, civilizimit botëror dhe frymëzimit. Në pyetjen tuaj se kush ishte Skënderbeu, bazuar në të dhënat burimore në arkivet që kam hulumtuar të shumë autorëve, Skënderbeu del fytyra më markante, më madhore e shekullit 15 në Evropë. Ai ka qenë një hero, ka qenë një trim, ka qenë një adhëtar, ka qenë një ushtarak, ka qenë një diplomat, ka qenë burgshtetas, ka qenë poliglot, ishte shqiptar i kulluar dhe origjinën e tij, po e tham qëllimisht, e ka nga Dardania, nga Kosova, gjithsesi nga rrethi i Prizrenit, nga fshati Mazrek i Hasit, të cilin shumë autor e përmenin duke filluar nga Barbariçi, pastaj Kaldu Këngë, pastaj Frank Bardhi dhe shumë autor dhe arkiva, sidomos edhe Dominico Lukari, që ka qenë një prej kronizëve më të njohur të Evropës në Raguz, dëshmojnë se Gjergj i pari, Gjergj Kastrioti dhe Konstantini ka rrjedh nga fshati Mazrek dhe ka pas mbiemrin Mazreku. Po pastaj ka dalë në pjesën e Mirditës në fshatin Kastrat, ku ka marrë mbiemrin Kastrati dhe quhet, po them shqip nuk po them latinisht, Konstantin Kastrioti i mbiquajtur Mazrek nga fshati Mazrek i Hasit mbi lumin Drin. Pra, Skënderbeu është një figurë e papërsërishme e historisë së popullit shqiptar. Mirë, profesor, dim se shumë autorë kanë shkruar rreth Skënderbeut, por çfarë po thonë të tjerët për Skënderbeu? Unë deri me tani për 22 vjet në 20 arkive që kam hulumtuar, sidomos jam duke hulumtuar që 12 vjet vetëm për Skënderbeun, kam pasur rreth 2-3.000 dokumenta, shkrime, sonata, poezi, opera mbi Skënderbeun. Për përmendem disa, Ludwig Holberg shkruan se Skënderbeu është njëri nga generalët më të mëdhenj në histori. Vivaldi i ka kushtuar një operë e cila titullohet Skënderbegi. Papët i dhanë titullin Atleti i Krishtit. Sultan Murati II i dha titullin Aleksandr Skënderbeg. Pra, ai ishte një ushtarak, mirë po veten e quante shqiptar i kolluar, e pirotas, pasardhës i ilirëve dhe pellazëve, dhe ishte i njohur në histori. Ishte edhe konsideroi edhe pasardhës i Pirrës. Prandaj të përmendet Gjergj Kastrioti Skënderbeu është një kënaqëri sepse jo vetëm portretet e tij, jo vetëm dokumentat, jo vetëm analizat, arkivet, kronikat e kohës që kanë marrë deri te kronikat arabe, por edhe bustet e tij nuk janë vetëm në Kosovë, vetëm në Shqipëri, vetëm në Maqedoni, por në Londër, në Belgjik, në San Francisco, gjithandej. Pra është një figurë e cila ka nderuar civilizimin evropian dhe botëror. Natyrisht. Mesira shkruhet se ai lindi në vitin 1405. Sa është saktë kjo datë?
Po, si pas shumë autorëve, mendohet që viti 1405, 6 maj, është ditëlindja e tij, që nuk është saktë. Si pas Barlesit ka linë me 1405, si pas Julius Piskos 1404, maj saktë ndërta, maj afërt i ka qenë Fanoli, ndërsa i saktë ka qenë vetëm Paganelli, i cili ka thonë me 1414 dhe një kronik arabe që këmë zbuluar për herë të parë 500 faqe thotë 1414. Pse nuk është e saktë? Nëse thuhet se Skënderbeu u lind me 1405, u morë peng në moshën 9 vjeçare, i bjen vitin 1414. U morë nga Sultan Murati II. Kjo është shumë e pasaktë se me 1414 në front ka qenë Sultan Mehmeti i parë, baba i Sultan Murati II. Sultan Murati II vjen në front me 1421 dhe peng mirët ky me ka 1423. Prandaj, sipas gjitha dokumenta, rreth 500-600 dokumenta që flasin për këtë temë, rria se ai ka u lind me 1414. Dhe dita, cila ka qenë data? Dita nuk dihet, vetëm viti. Vitin 1414. Data nuk është e saktë. Pra nuk është 405, por 414. Është jo logjike, është anakronike dhe nuk qëndron. Sidomos vetëm Paganelli dhe kronika arabe këta thonë shumë saktë. Mirë profesor, por cila ishte origjina e familjes së Kastriotit, sepse ka shumë prononcime të ndryshme që thuhet në këtë drejtim? Po, jo vetëm që ka prononcime, po ka dhe spekulime, ka mendimi kotëru. Tani me Gjergj Kastriotin Skënderbeu, me figurën e tij, sidomos me shpalljen e pavarësisë së Kosovës, me bërin me linjën e dy shteteve shqiptare, motorët anti-shqiptar janë dhënë gjitha strukturat negative në Ballkan, në Europë, po të ne. Pra, për Skënderbeu nuk mund të flet asnjë njeri i cili nuk ka hulën tu arkive, nuk mund të flasin njerëz të cilët nuk merren me historinë e tij, por merren vetëm me Wikipedia ose gazeta. Unë pa nënçmuar, as reporter, as gazetar, as analist, janë të mrekullueshëm për çështjet që ata i dinë, por një njeri, kurdo që të jetë, nuk po thon vetëm historianë, nuk është të thonë me pas administrimin e historisë vetëm historian, por nëse nuk din gjuhën huaja, nuk ka hulum tu arkive, nuk ka bërë asgjë, ai ose është charlatan ose është njeri i paguar. Prandaj Gjergj Kastrioti, sipas këtyre kronikave që e përmenda, i pari Kastrioti ka qenë Konstantini, që gabimisht disa raste shkruajt palë. Konstantini ka pas dy djem, Gjergjin dhe Bernardin. Për Bernardin nuk dihet asgjë, nuk ka dokumenta, ndërsa për Gjergjin e parë ka dokumenta shumë. Mandej një prej autorëve më të njohur të perandorisë osmane, Josef von Hammer, shkruan se Gjergj Kastrioti i parë ka qenë edhe në këshillin e luftës të betejës Kosovës. Bili ka propozuar këshillit të luftës në fshatin Samadariq në Kish, ku është mbajt, se të i bim tërgjve natën, se nuk shohin. Nuk është pranuar propozimi i tij. Gjergji pastaj e ka pas djalë Gjonin, babain e Skënderbeut, i cili në disa qartë të caktuar quhet qëllimisht Ivan, edhe nuk quhet sipas emrit vërtet, se këta në dëshmojnë dhe Muzaka. Përderisa thonë këta autor, Giovan Muzaka, ku shënohet Giovanni, në gjuhën italiane Giovanni me dy nëna, po edhe kjo shënohet Giovan Kastrioti, Giovanni Kastriota, prandaj në gjuhën gjermane është Johannes Kastriota, në gjuhën frëngjese Jean Kastriota, Jean Kastriota. Në gjuhën latine është Ioan, vetëm disa autorë serb dhe disa autorë të cilët merren kinse me Skënderbeun, me interpretime dhe e marrin qëllimisht pozicionin që thon Ivan. Neve nuk na pengon asgjë se djali i tij ka qenë i martuar me një serbe, nuk ka këtu kusht problemi. Por të mohohet origjina e tij, të mohohet emri, të mohohet emri i babës, të mohohet emri i nanës, dhe në kalkulime të cilët caktuara që kanë filluar nga qartët caktuar të rrethët të Ballkanit dhe më gjerë. Prandaj, familja Kastriotit, që thash prej Gjergjit II Kastrioti Skënderbeut është Gjoni II, djali i tij, prej Gjonit është Ferdinand Kastrioti, prej Ferdinand është Gjoni III, prej Gjoni III është Alfonsi, prej Alfonsi është Ferdinandi i II. Pra familja Kastriotëve pas vdekjes së Skënderbeut u shpërngul për në Itali, bashkëshortja e tij Donika, së bashku me djalin e saj, dhe janë vendosur në Napoli. Pas një shërbimit në Napoli, në mbretërinë e Napolit, ku ka pas edhe feudët që i ka dhuruar mbreti i Napolit Skënderbeut për luftat e tij, pastaj një pjesë e familjes në Lecce, pra Kastriotët sot shtrihen në tërë Italinë, shtrihen në Sicili, shtrihen në Maltë, shtrihen edhe në Spanjë. Pra kemi edhe dokumenta të tjera, ja për shembull njëra prej këtyre figurave, kjo është për shembull në gjuhën frenge stema e shtëpisë Kastriotit në Secili. Pra
Mirë, po kemi edhe disa fotografi që nuk janë parë më herët, apo jo, profesor? Po cilët autor po e mbështesin këto origjinë të kastriotëve? Autorët që mbështesin për kastriotët kanë qenë Domenico Lucari, atë Flavio Komneni, nga familja Komneni të Drishtit, pastaj Barbarici, Antonio Barbarici, një historia më të njoftën të Evropës dhe të Italisë, pastaj vetë vendasi i tij Frank Bardhi, pastaj edhe shumë autorë tjerë, të cilët tregojnë se familja kastriotëve rrjedh nga Mazreki i Hasit, ka qenë me mbiemrin Spari Mazreki, pastaj Kastrati, e cila familje është shpërngul në Dibër. Pra Gjergj Kastrioti ka lind në Dibër. Që në moshën 9 vjeçare, kur patëm, me qenë se po i tregoni këto po i sqarojnë, kjo është një portret i Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Flasim pak për këtë që është fokusuar, profesor, pastaj do të flasim edhe për... Po, këtu paraqitet në kronikën arabe, është një kronist arab i cili ka qenë agent i Francës, i instaluar në pallatin mbretëror të Sultan Muratit II, e ka përgjuar për qiell në Skënderbeu në vitet e para të shkurës së tij në Adrianapol. Dhe aty ai thotë se e ka gjetë një, duke u larë në lumen Marica, e ka gjetë një femër të bukur me veshje e tjera dhe e ka shpëtuar nga uji. Dhe kjo ishte bashkëshortja e sultanit, ishte ai arabi nuk e dinë, thotë Servilia, Serbia, sultana serbe. Bile kronika quhet historia një dashuri të vërtet në mes princit shqiptar Skënderbeut dhe sultanës më të bukur Servilia. Pra, aty shkruan se 2 vjet, domthonë ka kalu me kjo ka qenë Maria Branković, e cila është marrë nga Sultan Murati, pra Branković kanë pas dhënë Muratin, për shkak që ja ka lëshu vllazët e saj që i ka pas peng. Pra këtu paraqitet duke i dhënë lule Skënderbeu, në anën tjetër me një pjesë të ky arabi Tabel, Hamës, paraqitet Maria duke fluturuar me shqiponjës, dhe këtu janë 2 trombeta, njëra shkruan Skënderbeg, tjetra shkruan Servilia, ndërsa një pjesë tjetër këtu paraqitet Gjergj Kastrioti Skënderbeu me Kos, që nënkupton plakin e tij, dhe në 2 shkruan SS. Por një kronik 500 vjeçare, të cilën e kam zbuluar për herë të parë dhe përshkruhet në mënyrë të detajuar jeta e fillimshme e Gjergj Kastriotit në pallatin e sultanit mbretëror të sultanit Muratit II. Po, dhe janë këto të dhënat për afërt arkivorës që na tregon se si duket Skënderbeu, apo kanë edhe tjera? Po, unë përveç burimeve tjera kam zbuluar një letër në Venedik, një legatar, një diplomat i Senatit Venedikut quhet Petrucci, i cili kishte shkuar me obligim, me autorizim të Senatit, që ta vizitojë Skënderbeun dhe të jetë saktësisht se çfarë mallësie si duket ai, se tregohet legjend për të. Ai thotë se në atë letër se Skënderbeu për ta mallësia ishte jashtëzakonshëm. Kom pyet disa autorë dhe historianë të njohur gjermanofon, thotë mallësia jashtëzakonshme bën rreth 2 metra apo më tepër. Pra, një. Dhe dyta thotë se kishte në krahun e djathtë një shenjë dhe pyeta ç'është kjo? Thotë e kom pas një lyrth të vogël në veçdi dhe nëna më ka premë brisk. Thotë po ai e plagu ndaj në luftë e shplon thotë kamën e djathtë në gjumë, thotë vetëm një herë ishte plagu. Po ajo çka më intereson mua, te thonja te letra sekrete e Petrucit që ja dërgon Senatit Venedikut, është shumë interesant kur përshkruan se ai kishte bibliotekën e tij dhe unë e zura duke lexuar kujtimet e Plutarkut, Tit-Livit, si dhe historinë e Cezarit, dhe veten e konsideron se Epirotas Pellaz, do thotë pasardhës i Aleksandrit të Madh dhe pasardhës i Pirros. Pra, ishte një histori klasike greko-romake. Dhe cilat ishin simbolet shtetërore të Skënderbeut? Dihet kjo? Po, kur e përmend në letrën e Petrucit, nuk është rastisht se simbolet shtetërore të Skënderbeut, domethënë heraldika, natyrisht, përveç flamurit kombëtar ku shkruan edhe para Leci dhe autorë tjerë se ka qenë një flamur me ngjyrë të kuqe, me një shqiponjë 2 krenare etj, por duhet ditur se heraldika familjare e Kastriotëve ka qenë shqiponja 1 krenare, ashtu sikur se ka qenë te Zeusi. Pra, kjo është një portret i një autorit anonim, dhe ky është po ashtu një portret tjetër i cili tregon Gjergj Kastrioti Skënderbeu me një shqiponjë, dhe kjo është gjetur në Leipzig të Gjermanisë, ku thuhet edhe në marrëveshjen që ka bërë me Sultan Mehmetin e dytë, ja ka thënë një shqiponjë 1 krenare nga guri i gdhendur në formë të ngjyrë gjelbërt, ja ka thënë sultanit, ja ka thënë edhe shpatën e tij, ndërsa ka marrë peshish nga Sultan Mehmeti II kur ka lidhur kontratën marrëveshjen paqësuar për 10 vjet me 1463. Pra në British Library është ky portret, që është portreti i paksimit parë të Marin Barletit në Augsburg, Gjermanisë, në gjuhën gjermane, pa ngjyra, ndërsa në British Library në King Cross është biblioteka është me ngjyra. Nga fotografi që është parë më shumë apo jo? Pardon? Një nga fotografi që është parë më tepër. Po është parë më tepër pa ngjyra. Kjo është parë me ngjyra dhe po ashtu ajo fotografia e parë që e përmendëm, edhe kjo është marrë në British Library, që ishte me ngjyra si djali i ri, në moshën 22 vjeçare dhe në Leipzig është pa ngjyra. Pra, nëse këto fotografia njoftën janë në Napoli dhe në Vjenë, këto janë njoftën sipas
shumë të dhëna. Dhe ka qenë e vështirë ti siguroni gjitha këto fotografi? Po natyrisht, më ka dash 22 vjet 20 arkive unë kam rreth 300 portrete Skënderbeut, shumica se në pakur, kam rreth natyrisht edhe shumë botime. Dokumenta dhe jam duke bërë një libër për Gjergj Kastriot dhe Skënderbeut. Ku e kishun fjalën te heraldika, Skënderbeu është quajtur në zyrtarisht Dominus Albania, domthon zoti i Shqipnisë. Vetën e ka quajtur Epirotas, mbreti i Shqipnisë dhe princ i Epirotit. Nëse lidhme me Pelazgët, Epirotas Pelazg, atëherë themi se Zeusi si simboli kryesor ka pas Shqiponën një krenare, sepse sipas mitologjisë Shqiponia është shpendi më i lartë që fluturon më lart, është mbreti i shpendëve të tjera, por shpejtësinë kur e gjuan gjahën e ka më shpejt se vetë tima. Shqipënia është i vetmi vend i cili në botë quhet sipas Shqiponës, Shqipës. Populli shqiptar është i vetmi popull në botë që quhet, si thonë gjermanët, Adlerzëne, djemtë e Shqiponës. Prandaj ky është një element i Skënderbeut, sepse edhe elementi tjetër është i Brina Dëllis. Ta kam dash qëllimisht te ribotimi i librit për Pelazgët, do ta bëjnë të njohur në bazë dokumenta që kom lëmtu se pse në heradikën e Skënderbeut gjithsesi mbahet Brini i Dhis apo Koka e Dhis. Është arsye kryesore sepse këtu dhia dhe brini i saj nuk është ajo që thonë disa historianë, jo ka pas pak kushtar, ka pas dhit me fenera, me dritë me tjerë. Por kjo lidhet drejt për drejt me Pirotët, me Pirën, me Zeusin Pelaz, sepse thuhet që Zeusin Pelaz nëna e saj e fshehi në Kret, në shpellën diektike nga babai Kroni që do të t'i përbinte dhe i la korretët, të cilët ishin në këtë formë që ta ruajnë Skënderbeun të bëjnë zhurmë mos një zoetina, ndërsa dy nimfa, Adrastia dhe Ida, e ushqenin me tamël të Dhis Amalthea. Kemi në Spanjë, kemi në Greqi, kemi në tërë Evropën përmenduar të brinit të Dhis Amalthea që sjell fat. Pra brini i Dhis edhe brini i Demit, të shqiptarët janë gjëra që sjellin fat. Këtu është elementi tjetër është nëse më lejohet edhe te unaza, te vulet e Skënderbeut. Një vulë Skënderbeut ka pas dy lloj vula. Vula shtetërore është në gjetën në Kopenhag, ndërsa një vulë tjetër për financa Skënderbeut ka pas në Gisht. Dhe kjo unaz e paraqet Zeusin në formë mjellmës dhe Ledën. Domthon Leda sipas mitologjisë u martu me Zeusin, i bëri dy vezë dhe nga këto dy vezë, njën e bani Klitemnestrën, gruan e Agamemnonit, tjetrën Helenën e Trojës, në tjetrën e bani Kastorin dhe bani Polideukun dhe kjo gjysmë vezë paraqet gjysmë vezën kozmike gjithsesi plisën e bardhë shqiptarëve. Pra, edhe Skënderbeu, më falni, Aleksandri i Madh e ka pas një unaz të tillë në bazë këtyre legjendave, unaza ati me Ledën dhe Zeusin. Dhe pikërisht Skënderbeu unazën e tillë e ka bërë përsëri të njëjtë, e ka mbajtur në Gisht dhe ka pas vulë për çështje financiare. Dhe vetëm këta dy kishin të njëjtën apo jo? Domthon heradika Skënderbeut propozit me heraldikën e Aleksandrit të Madh me Piretazëve, Pelazgëve para se ton Iliro Pelazgë. Po, profesor, me qenë se jemi krejt ka fundi bisedës, biseduam për shumë çështje rreth Skënderbeut, madje edhe për lindjen e tij, për vitin e saktë, por kur vdiq Skënderbeu? Ku shkoi familja e tij? Kishte pasardhës? Gjergj Kastrioti Skënderbeu për vitin e vdekjes dihet e saktë. Neve janari ka qenë bukur i dhimbshëm për shqiptarën që morën për reprezentativit historike, është 17 janari i vdekjes së Skënderbeut, është janari i vrasjes së vllazëve Gërvalla, është janari i vdekjes së presidentit historik Kërgova, është janari shumë gjëra që cilat na kanë ndodhur neve shqiptarë, por megjithatë neve e kremtojmë 17 janarin si vit të vdekjes së Skënderbeut, ndërsa këtë vit është 550 vjetori i vdekjes së tij. Pra, Gjergj Kastrioti Skënderbeu ka vdekur, disa thonë për i hethëve, unë dyshoj që është helmuar, pasi ka ardhur nga Venediku, sepse ka pasur një luftë me Venedikun për denjen dhe ka vdekur në Lezhë, në Lezhën e sotshme, aty e ka varrën në kishën e Shënkollit, i cila më vonë shndrua në xhami. Por thuhet sipas shumë bërime se pastaj kanë shkuar turqët, kanë mënuar që kënë shenjtë, kanë marrë kockat e tij, kanë bën amullet, hemali, etj. Ndërsa familja e tij pas vdekjes ka qëndruar gjoni i tij disa vite, por nga Italia dhe nëna e tij o shpërngul bashkë me djalin e vet në feudet e Napolit, që ka pas dhuruar nga mbreti i Napolit, pastaj në Lecce dhe prej aty nëna e tij pastaj shkon në Spanjë, dhe diku në moshën 70 vjeçare vdes në Spanjë. Varri i saj është për që di një koincidencë, është ajo edhe varri i bashortës së Ismail Qemal Bevlorës ndodhen pikërisht në Spanjë. Profesor, ne të falenderojmë shumë që ishit pjesë e programit tonë dhe na shpalosë gjitha këto të vërteta mbi Skënderbeun mbase disa prej tyre që nuk i kemi ditur dhe të falenderojmë shumë që gjetët kohë dhe na solli gjitha këto të vërteta. Ishte kënaqësi e veçantë, ju falenderoj për ftesën. Faleminderit.
urimet dhe juve. Të dashur miq, në vazhdim do të shkputemi për pak marketing dhe kthehemi me tema tjera. Qëndroni me ne.